Shenjtë Perëndi, shenjtë fuqishëm, shenjtë pavdekshëm, shirona. Shenjtë Perëndi, shenjtë fuqishëm, shenjtë pavdekshëm, shirona. Shenjtë Perëndi, shenjtë fuqishëm, shenjtë pavdekshëm, shirona. Lavdiatët e Birit dhe Shpirtit të Shenjtë tani e për herën jetë amin. Trinjet të rishejnë më shirona, o Zot falë në mëkatet tona, o Zot i madh ndjej pa udhësitë tona, o i shenjtë vështro dhe shëro së mundjet tona për emrin tënd. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. Lavdiatët e Birit dhe Shpirtit të Shenjtë tani e për herën jetë amin. Ati që në qitu, shenjtëroft e mryt, ardhë mbretëria jote, u bëftën dëshira jote si në qiell ashtu edhe mbi dhe. Bukën tonë të përditshme jepna në vesot dhe falë na fajet tona, sikurse dhe ne u falin fajtorëve tanë, dhe mos na shtir në ngasje, por shpëtona nga i ligë. Amin. Mëshiro Zot, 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 mëshiro Zot. Eja një të falemi t'i bijem ndërkëmbë Perëndisë mbretit tonë. Eja një të falemi t'i bijem ndërkëmbë Krishtit Perëndisë dhe mbretit tonë. Eja një të falemi t'i bijem ndërkëmbë vetë Krishtit Perëndisë dhe mbretit tonë. Përdolemo Perëndi sipas përdolimit tënd të madh dhe sipas mëshurive të tua të shumta, shuaje pa udhësinë time. La më krejt prej pa udhësisime dhe pastron prej mëkatit tim. Se unë e njoh pa udhësinë time dhe mëkati im është përpara meje kudoherë. E ti vetëm mëkatova dhe të keqin e bëra përpara teje. Kështu që ti je i drejtë në fjalët e tua dhe i kthjellët në gjykimin tënd. Se ja të kuzura në pa udhësi dhe në mëkate më lindin në naime. Se ja të këdeshe të vërtetën të pa të reguarat dhe të fshetat e urtësisë së sate mi të regove. Së përkat me i sot dhe do të pastrohem, lam dhe do të bëhem me i bartë se të bora. Bëmë të dëgjoj gëzime nga zëllim dhe do të më gëzohen eshtat e dobësuara. Ktheje fytyrën tënde nga mëkatet e mi dhe shuaj gjithë pa udhësitë e mia. Krijo zemër të pastër tek unë o Perëndi dhe për të rritë fryt të drejtë në thellësitë e zemrës sime. Mos më hidh larg fytyrës sate dhe mos e hiq për me shpirtin tënd të shenjtë. Jepma prapë nga zëllimin e shpëtimit tënd dhe forcohu me frymë sunduese. Do të mësoj të pa ligjve udhët e tua dhe të pa besë do të kthehet tek ti. Shpëto më prej gjakrash, o Perëndi, Perëndia i shpëtimit tim. Gjua ime do të lavdërojë me gëzim drejtësinë tënde. O Zot, çel buzët e mia dhe goja ime do të lëçit lavdinë tënde. Se po të kishe dashur therrore do të kisha plur, por ty s'të pëlqej në therrore me djegje të plotën. Therrore ndaj Perëndisë është shpirti i dërmuar. Zemra e dërmuar dhe të përulur Perëndia nuk do ta përbuz. Bëj të mirë o Zot Sionit sipas mirëdashjes sate dhe le të ndërtohen muret e Jerusalemit. Atëherë do të pëlqejë therrore drejtësie, dhuratë dhe therrore me djegje të plotë. Atëherë do të sjellin viça mbi altarin tënd. O Perëndia, eja dhe shpëto më ja dhe ndihmo më Zot. U turpërofshin dhe u shofshin ata që më kërkojnë shpirtin, u thefshin dhe u shkatërofshin të gjithë ata që më përqeshin. U gëzofshin dhe u ngazëllofshin të gjithë ata që të kërkojnë dhe të lavdërofshin për jetë ata që duan shpëtimin tënd. Po unë jam i varfër dhe nevojtare ja dhe shpëto më Perëndi, se ti je ndihmësi dhe shëruesi im, o Zot e ja shpejt dhe mos u vono. O Zot, dëgjoj faljen time, vëri vesh lutjesime sipas së vërtetës sate, dëgjom sipas drejtësisë sate, dhe mos hyr në gjyq me shërbëtorin tënd se asnjë gjallë nuk do dalë drejt përpara teje. Se armiku mandon që shpirtin dhe marrëzoj jetën për dhe, më buri në vendet e errta si të vdekujt prej kohe, shpirti mu trishtua dhe zemra mu trondit. Kujtova ditët e lashta, mendova gjithë veprat e tua, sillën dhe mend punët e duarve të tua. Ti shtriva duar drejt teje, shpirti im ka eti për ty si toka e thatë. Dëgjom shpejt o Zot, mos u frymëra, mos e kthem në anë fytyrën tënde prej meje, që të mos bëhem si ata që zbritën në varr. Bëj që të dëgjoj për dëllimin tënd në mëngjes që ty shpresova. Tregon o Zot udhën ku duhet të eci, se më ty e kam varur shpirtin. Shpëton prej armiqve të mi o Zot, se tek ti kërkova strehë.
Mëson të bëj dëshirën tënde se ti je Perëndia im. Fryma jote e mirë do të më dhejsh në vend të drejtë për emrin tënd o Zot që adoron. Sipas drejtësisë nxirr shpirtin tim nga përgjigjet dhe sipas mëshirës sate shfarosja armiqtë e mi. Dhe shkatërroj të gjithë ata që i dhërojnë shpirtin tim se unë jam shërbëtori yt. Lavdi Perëndis që është në më të lartë dhe mi dhen paqe dhe mi njerëzit mirëdashje. Të himnojmë, të bekojmë, të falimi, të lavdërojmë, ty të falenderojmë për lavdinë tënde të madhe. Zot mbret Perëndi që e llor rati tërfuqishëm, Zot biri vetëm lindur Isu Krishti dhe Shpirti i Shenjtë. Zot Perëndi, qengji Perëndis, biri ati që ngre mëkatin e botës, mëshiron ati që ngre mëkatet e botës. Pranoj lutjen tonë ti që rinë të djathtë të atit edhe mëshirona. Se ti je shenjti vetëm, ti je Zoti vetëm Isu Krishti, për lavditë Perëndis atit, amin. Për na do të bekoj dhe do të lavdëroj emrin tënd dhe në jetë e jetës. O Zot, të bëre stra jon brez pas brezi unë thash. O Zot, më shiro shpirtin tim se fajtova te ti. O Zot, e ti që ta stre, mëson të bëj dëshirën tënde se ti je Perëndia im. Se pranë te është burimi i jetës, me dritën tënde do të shohim dritë. Zgjatë përdëllimin tënd mbi ata që të njohin. Bëna të ndenjë o Zot që të ruhemi këtë natë pa ndonjë mëkat. I bekuar o Zot Perëndi jetërve tanë dhe emri yt të shihnuar dhe i lavdëruar në jetë. Amin. Dhe të jetë o Zot përdëllimi yt mbi ne sikur se kemi shpresuar tek ti. I bekuar o Zot mëson porositë tua, i bekuar o Zot bëm të mençëm të porositë tua. I bekuar i shenjtë drejton në porositë tua. O Zot, mëshira jote është për jetë mos e isyt nga veprat e duarve të tua. Ty të ka je lëvdata, ty të ka je himni, ty të ka je lavdia, Atit e Birit dhe Shpirtit të Shenjtë tani e për herë në jetë jetëve. Besoj në një Perëndi, atë të tërfuqishëm, krijues të qiellit dhe të dheut, dhe të gjithë të dukurave dhe të padukurave, dhe në një Zot Jesu Krishtin, birin e Perëndisë të vetëm linduri, që lindi prej Atit përpara gjithë shekujve, dritë prej drite, Perëndi të vërtet prej Perëndie të vërtet, të lindur jo të bërë, që ka të qëndet një me Atin, me anën e të cilit u bën të gjitha, që për ne njerëzit dhe për shpëtimin tonë, zbriti prej qiejve edhe u trupëzua prej Shpirtit të Shenjtë dhe Virgjëreshës Mari dhe u bë njeri, dhe u kryqëzua për ne në kokën e Pondit Pilat dhe pësoi o varros, dhe u ngjall të tretën ditë sipas shkrimeve, dhe u ngjit në qiej dhe rinë të djathtë të Atit, dhe do të vi përsëri me lavdi të gjykojë të gjallët dhe të vdekurit, mbretëria e të cilit nuk do të ketë mbari. Dhe në Shpirtin e Shenjtë, Zot jetëbërës, që buron prej Atit, që adhurohet e lavdërohet bashkë me Atin e me Birin, që foli me anën e profetëve, në një kishë të shenjtë katolike dhe apostolike, pohoj një pagëzim për ndjesën e mëkateve, pres ngjalljen e të vdekurve dhe jetën e ardhshme ta mëshuar. Amin. Të meriton me të vërtetë të lumërojmë ty hyjlindëse, gjithmonë të lumurën dhe të përmbikulluarën dhe mëmën e Perëndisë tonë, më të nderuarën si kerubimet dhe më të lavdëruarën pa krahasim se serafimet, që pa ucënuar lindë fjalën Perëndi, me të vërtetë hyjlindëse ty të madhërojmë. Me si mori veç porosine Perëndishme, Angjëlli zbritit në manesën e Josifit dhe ja truri Marisë në një erë lajmin. Anojmë me bashkë zbritje qiellin mbi dhe, kur hyrit i pandryshuar në qiellin tënd, dhe atë kurën pa mesë të mishëruar si rom, çuditëm dhe përës në zë, gëzohu panuset e panusëruar. Angjëlli kryetar u dërgua nga qielli i thotë lindës e zgëzohu. Për mi shenjtë lindës e shpëtona. Angjëlli kryetar
kretaru dërgua nga qelit I thot y lindës e zgëzohu. Përmi shenjtë të I lindës e shpëtona. Angjeli kretaru dërgua nga qelit I thot y lindës e zgëzohu. Përmi shenjtë të I lindës e shpëtona. E duke të pare të trupëzohesh o Zot, bashkë me zërin angjëllor, çudita e qëndronte duke I thirrur asaj kështu. Gëzohu ti me anën e së cilës do të shkëlqejë gazi. Gëzohu ti me anën e së cilës do të humbasë mallkimi. Gëzohu o rrithiri Adamit të rënë. Gëzohu o shpërblimi lotëve të Evës. Gëzohu o lartësi ku mendet njerëzore nuk arrin të ngjiten dot. Gëzohu o thellësi ku edhe sytë angjëllore kanë të vështirë të shikojnë. Gëzohu se ti je froni mbretit. Gëzohu se ti mban atë që I mban të gjitha. Gëzohu o yll që tregon dielli. Gëzohu o barë që trupëzon yninë. Gëzohu ti me anën e së cilës përtërihet krijesa. Gëzohu ti me anën e së cilës poshëzohet krijuesi. Gëzohu o nuse e pa nusëruar. Vetën e saj të kulluar, I thotë Gabrielit me guxim, lajmi çuditshëm I duket shpirtit tim I pabesueshëm, se si flet në shtatzani nga një ngjizje e pafarshme, edhe thërret Aliluja. Të njohë të panjohërën, Vilgjeresha I thirri me shtarit, si mund të litë një birë prej gjirit të kulluar, thuajnë. Edhe ai tha asaj me frikë duke I thirrur kështu. Gëzohu o njohëse misterit të vullnetit të fshet, gëzohu o besimi eshtjes atyre që falen. Gëzohu o preluti mrekullive të Krishtit, gëzohu o kreu I doktrinave të Tija. Gëzohu o shkallë qiellore, me anën e së cilës zbriti Perëndia. Gëzohu o urë që çon njerëzit nga toka në qiell. Gëzohu o çudi e famshme e angjëjve. Gëzohu o plagë shumë e vuajtshme e demonëve. Gëzohu ti që në mënyrë të patreguar litë dritën. Gëzohu ti që nuk I the askujt se si.
Gëzohu ti që ka përcen dijen e të urtëve, gëzohu ti që ndriçon mendjen e besimtarëve, gëzohu o nuse e pa nusëruar. Të shumë lartit e Jesoja të ere të pamartuarën, që të ngjizaj dhe barkun e saj të frytshëm, si arë u atregoj të gjitha atyre që duan të korrin shpëtimin, duke i psalur kështu, Aliluja. Se virgjëresha nxitoi tek Elisabeta, edhe foshnja e saj duke pa kuptuar menjëherë, gëzohej dhe me kërcim si me këngë i thërriste ylindëses. Gëzohu ardhi prej lastari që nuk fishket, gëzohu ardhë frutit të përjetëshëm, gëzohu ti që kultivon bujkun njeridashës, gëzohu ti që i mbi në mbjellësin e jetës son, gëzohu arë që nxjerr pjellori më shirash, gëzohu tryez që mban bollek dhe mshurishëm, gëzohu se lulezon livadhin e dëfrimit, gëzohu se përgatit limanin e shpëtimit, gëzohu o të mjami mirë pritur ndërmjetimi, gëzohu o ndjesë e gjithë botës, gëzohu o njeridashës e perëndisë për njerëzit, gëzohu o guximi njerëzve para perëndisë, gëzohu o nuse e pa nusëruar. Për brenda tërbullim mendimesh të dyshimta, Josifi urt u shqetësua duke parë të pamartuar e duke kujtuar martesë vjedhëse, po e pa qortueshme. Po kur mësoi për ngjizjen tënde nga shpirti i shenjtë, tha Aliluja.
dritë dhe për ne dhe rësirët slemi dhe hadhin e demonëve e shkatërove ti për gjithmonë. Thani e bërera e në jetë të jetëve, amin. Gëzo shpëtimtare, ku fjala dhe biri vetëm shkoj, hadhinja theve dyert fort me lindjen e shliruesit. Gëzohu por të hyjeshme dhe shpëtimtare e ndritëshme. Barim të dëgjuan angjel që i njojnë ardhin të pasore të Krishtit, dhe duke rendur si tek një barim, e panë si një qenj të panjollëm, të kullotur në barkun e Maris, së cilës i thanë, gëzohu onën qenj dhe bariu, gëzohu o bordhesh të arsyeshëm, gëzohu o mbrojtësem kundër armiq të padukshëm, gëzohu o hapës e dyrëve të parajsës, gëzohu se qielloret gëzojnë bashkë me tokën, gëzohu se tokësoret vallëzojnë bashkë me qiejtën, gëzohu goje paheshtur e apostujve, gëzohu o guximi pamposhtur i afloforëve, gëzohu o mbështetje forte e besimit, gëzohu o njohës e shkëlqyer e hirit, gëzohu ti me anën e së cilës u shveshkërim, gëzohi me anën e së cilës u veshën me laki, gëzohu o nusën e panusëruar.
duke parë yllin I rendës magët Iran pas dritës së tij, dhe duke mbajtur atë si kandil, kërkonin me të mbretin e fortë, dhe duke arritur të paritëshin, u gëzuan duke I thirrur Alleluia. Dhe duke njohur për Zot, me gjithse mori formë shërbëtori, vrapuan nga dhurojnë në përmjet dhuratave, e ti thrasin të bekuarët, dhe Zohun anelli të paperëndueshëm, dhe Zohun agindite mistike, dhe Zohu ti që shove forën e gënjeshtrës, dhe Zohu ti që ndriçon ata që në të fshetat e trinisë, dhe Zohu ti që shpërblen nga feja barbarë, dhe Zohu ti që shpëton nga balta e veprave, dhe Zohu ti që pushove adhurimin e zjarit, dhe Zohu ti që shqiron nga zjari pasioneve, dhe Zohu o dhe hejse urtësisë së besimtarëve, dhe Zohu o do frimi gjithë brezave, dhe Zohu o nusën e panusëruar. Duke kryer profecinë tënde, e duke të predikuar ky Krishtin tek të gjithë, duke lënë si të marrë I rodhi, që s'dinte të këndoj Alleluia. Oh
duke ndritur në Egjipt ndritësim të vërteta, dëbove rësirën e gënjeshtrës, se i dhe saj o shkëndimtar, pranë nga që nuk duruan fushinë tënde, edhe ata shpëtuan prej atyre, i thërisni lindëses. Gëzohur i ngritje njerëzve, gëzohur një e demonëve, gëzohur ti që shkine mashtrimin e gënjeshtrës, gëzohur ti që demaskove dinatorină e idujve, gëzohur që përmbyte faraonin me ndor, gëzohur që ujite të ekurit për jetën, gëzohur shtylle zjarë që dhe qata që ndodhen e rësira, gëzohur strehe e botës më gjarë se njëre, gëzohur shkim pasardës imanës, gëzohur shërbyese dërfrimi të shrejtën, gëzohur toka e premtimi, gëzohur prej së cilës rrjedh mjaltë edhe quma, gëzohur porose, porose ruaj, Alleluia.
shkon mbi ty. E përmishoj të ylindës e shpëtona, me këndime dhe me besa, të thërësim ylindës e, lumë ti mali shëjtë, që ujës ove prej shpirtit shëjtë, lumë ti kandile dhe shtambën mana prurëse, që i ëmbëlson ndjenjat e gjithë besnikëve. E përmishëj të ylindës e shpëtona, mëshiruese e botës, virgjëreshë ylindës e, lumë ti shkallë shëjtë, që nga dhe u shpije në qelë me irë, lumë ti orë që prije lavdëruesit, që prej vareve lartë në parajsër e ëngjëjve. E përmishëj të ylindës e shpëtona, më e lartë, prej çdo qelli, shpëtimtarin e njerëzve. Ti në qind e shenjtë, e ke mbajtur zonja ylindëse, lumë ti qenqeve me gjakun robën dritëse, dhe shkënqyese të komandantit të forcave. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shëjtë, ligjëve në sinke lindur, virgjëreshë ylindëse, që pa ligjësitë, hua falë të gjithëve darovisht, o lartë si pa kufi o thellë si pa fund, ndërmjetuese ti na ke ngritur në qiellin. Tani e përkërët e në jetë të jetëve, amin. Ty që mplekse për njeriun në kurorë të gjithshme, ty të përkimnojmë, lumë ti virgjëreshë ylindëse, lumë ti fortesë dhe mbrojtje e të gjithëve, po për krahës e srebërike besnikëve. Të gjithi abitetim me një çudi dhe një lavdi, ti o virgjëreshe pa martuar, Zotin e jetës që mbretëron art në qell, si një mire majte në bëqit, dhe shpëtim që lartazik, udhurove besnikëve. E përmishëj të ylindës e shpëtona, o zonja ylindës e që linde u dhe e qësim, ti na ke shpëtuar nga përmbytja, dhe mëkatarët dhe të paverit, nuse Perëndisë shënmarit, lumë ti o i pritëse, në le Zotit të gjithave. E përmishëj të ylindës e shpëtona, me shtjela e njerëzve këzoj.
shëjtë i lindës e shpëtona, ofron që shkërqen dhe ndrit me fjallën e përjetëshme, lumë ti o parajsë shpirtërore, që ke në qëndër Zotin e jetëve, që i abëlson edhe i gjatë, gjithë të gëzuari me kuratën e qiellshme. Lavdiatin dhe birit edhe shpirtit të shenjtë, prej teje forcohemi thëresim pra me së të madh, lumë ti o qyteti mbretit tonët, e lavdëruar prej gjithë brezave, dhe prej gjithë kishave kudo, mali lartë të gjerë në qell, dhe pa funde dhe pa kufij. Kenin ke ai ke Iisuse onas tonë onon amin. E vrih moroskino makulogu qere akrande, koknosit ton fion margaritin, proa kakusa qere ban thavmaste, ando proste o katalaki, ton makari sondon se, dhe o toke e kastote. Këtë të krende lusim sot për zonjën edhe nënën i lindëse, gjithë i mendësit, e një trokisni pra duartë, dhe lavdëroni Zotin që lindi prej asaj. E për mi shenjtë i lindës e shpëtona, mane se fjallës e ndritëshme, gëzohu shenjtërimi të gjithëve, zonja i lindëse, morur prej gjithë profetëve, dhe prej të gjithë apostujve dhe shenjtorëve. E për mi shenjtë i lindës e shpëtona, na prure vesën e qiellshme, që shuajti të zjarin pagan të keq, ty të thëresim pra, lumë ti gëzofit i vesëve, që Gedeoni e pa zonja i lindëse. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjtë, gëzo zonja i lindëse, limano bëj për ne, lundërohesit ku të përmlidhemi, brenda në detin e elmeve, dhe të përballim sulme të tërpa udhëve. Tani e për erën, e në jetët të jetëve, amin. Gëzona zonjë gëzuese, rendime që të themi me zëtë ma, lumë ti i lindëse, re dhe sferë e ndritëshme, që ne besnikët na mbro dhe na mbulon gjithnjë. Ne për luftreshës generale, këngë bundëse, si për i lim që të shpëtove,
sëre na tregoj krijuesin e që krijuan prej ti, duke lindur prej barku të pafanur dhe duke ruajtur ashtu së kishte të pacënuar, që duke parë çudin ndaj nojmë duke thirrur, gëzohu o lule pa prishjes, gëzohu o kuroreve të përmbajtjes, gëzohu ti që shkëlqen tipin e ngjalljes, gëzohu ti që tregon jetën e ëngjëjve, gëzohu o pemë me fryte të shkëlqyera, prej së cilës ushqen besimtarët, gëzohu o dru me gjethe, që bëjnë jetë mire, në të cilën shumë vetës trehohen, gëzohu ti që linde udhëheqës për të humburit, gëzohu ti që lindesh për byes për robërit, gëzohu o zbutja e gjykatës së të drejtë, gëzohu o falje shumë fajtorëve, gëzohu o veshje nga guximi të zhveshurve, gëzohu o dashuri që te kalon çdo mal, gëzohu o nuse e panusëruar. Le të bëhemi të uaj për botën, duke transferuar mendjen në qiell, se prandaj Perëndia i lartë u shfaq mbi tokë, si njeri për ulur duke dashur të rreq, tek lartësia ata që i thërresin. Alleluja. Në të poshtme dhe nga të sipërme su largua fare, fjalla e papërshkrueshme, sepse u bë dënimi minor dhe jo lëvizje vendore, dhe lindje me shpirt Perëndie prej virgjëreshe, e cila dëgjon këto. Gëzohu o vendi Perëndisë së panzënshëm, gëzohu o der misteri të nderuar, gëzohu o dëgjimi dyshim të për të pabesët, gëzohu o mburje pa dyshim të për besimtarët, gëzohu o qere të rëshejt e asi qerim mbi qeruvime, gëzohu o shtëpi e mirë shumë me ati, qerim mbi serafime, gëzohu ti që i bashkove me një të kundërta, gëzohu ti që lidhe Vigjeri dhe Lehoni, gëzohu ti me anës së cilës u zgjidh shkelja, gëzohu ti me anës së cilës u hap parajsa, gëzohu o qelës i mbretërisë së Krishtit, gëzohu o shpresë të mirave të përjetshme, gëzohu o nuse e panusëruar. Gëzohu
atyre engjëve u çudit për veprën tënde të madhe të njerëzimit tënd, se shikonte të paafrueshmin Perëndi si njëri të afrueshëm për të gjithë, që rompe bashkë me ne, dhe që dëgjon prej të gjithëve kështu, Alleluja. Oratorë shumë folës i shojnë si peshte shumë mbi ty, o i lindëse se nuk din të të thonë si edhe ligjere shëmbetesh, edhe të lindësh munde, por ne duke admiruar misterin me besim të rasin. Gëzohu o e në urtësisë së Perëndisë, gëzohu o arke providencës së tij, gëzohu ti që tregon filozofët të paditur, gëzohu ti që demaskon mjeshtëritë e fjalës së parsyeshëm, gëzohu se u marosën biseduesit e fortë, gëzohu se u byshtën autorët e miteve, gëzohu ti që thyen thurit e athinianëve, gëzohu ti që mbush rjetat e peshkatarëve, gëzohu ti që nxjerr nga thellësia e padijes, gëzohu ti që ndriçon shumë vetëm dije, gëzohu ani atyre që duan të shpëtojnë, gëzohu o limani atyre që lëngrojnë në jetë, gëzohu o nuse e panusëruar. Duke dashur të shpëtoj botën, bërës se i gjithçka erdhi tek ajo i dëftuar, dhe duke qenë në bari si Perëndia, për ne u shfaq njeri sipas nesh, se duke ftuar i ngjashmit të ngjashmin, dëgjon si Perëndi, Alleluja.
Mërim sandin me vrorin, Zot lavdim ty, o Perëndim I jetërve, ti e vetëm I bekuar. E përmishëj të rindës e shpëtona, o rindës e gëzohu froni shpirtëshëm, o vreç të plotar mik, ngarkuar me rusht të kuq, zambaki pa fishkur krejt që lulezon o zonj, pra gëzohu ti, që shpirtrat e besnikëve I gëzon me gjak të Krishtit. E përmishëjnë të këllindës e shpëtona, ti që lindë mjek shërues të besnikëve, Mari këllindëse, o shkopi shëjnë të mistik, që lulen e kjellë shmeti lullëzon tani, zonjën drejtëshme, me gazme që jembushemi, edhe jetë trashëgojmë. Dhe përmishëjnë në rindës e shpëtona, as një gjuhës mund të lavdëroje dhe njësisht, ty o rindëse, nga serafimet në lartë, ungrite kur linde ti mretin Isus shpëtimtar, pra ati ju lut, që të shpëtoje si gjithnjë, sa të lusim plot me besën. Lavdi atit e mirit, edhe shpirtit të shenjtën, prej gjithanëve të lumëroj milindëse, me thirrje si gjithnjë, gëzohu o Shën Mari, që mbanë pëlqirin tënd fjallën dhe Zotin Krisht, pra ati ju lut, në librin e të gjallëve, të na shkruaje o zonjë. Tani e për herë në jetë të jetëve, amin. Ty të lutemi, të gjithë dhe përgjunjemi, me gjithë zemër e shpirt, dhe gjon na prashën Marin, shpëtona prej elmeve se po përmysemi, edhe ruaje qytetin tënd hyllindëse, prej armiqve të pabesën. Djemtë e dënuar për të djegur, prej zjarit I ka shpëtuar lindje Zotit Krishti, si po në lashtësi, edhe si veprim tani, dhe të rëbotën po e mbledh për këngë lavdërim, himnojeni juve veprat e Zotit, dhe lartësoni për erë dhe për jetën. E përmishëj të lindës e shpëtona, fjallën Isu Krisht në krah e pritën, atë që mban gjithësinë në ti, e mban në gjithi me qumësht e ushqen, Zotin dhe ushqesin, edhe u dhe të qiellit dhe të kënduesve, himnojeni ju veprat e Zotit, dhe lartësoni për erë dhe
shpëtimtarit, dhe ti që na lartësove gjë në qiellin, lundi o Ylindëse, mbrojtëse shpëtuese, se ti mbron dhe i bekon gjithë kënduesin, himnojeni juve pra dhe Zotit, dhe lartësoni për erë dhe për jetën. Gjithë njerëzit kërcenin me nga zëllim, tek dritë e shpirtit shenjë, e një lavdërojeni, ëngjëjt e qellit, e një kremtojeni, këtë të shenjtë të panajt, të kryesonjës marin, dhe thërisnin, ti e më e lumura, virgjëre shekulluar, Ylindëse. E për mbi shenjtë Ylindëse shpëtona, çdo besnik të vet, gëzohu Ylindëse, se ti gjithë njëna jet, ngasje fare nuk maron, ti pra shpëtona prej gjithë ngasjeve. falu besnikëve, pjesën e mëkateve, dëgjoja lutjet në Ylindëse, dhe ndërmjetimet pa pushim për gjithë njerëzit, dhe shpëtojnë sipas përdëllimit të, edhe falë parajsën e qiellit.
Kështjell e virgjëreshave je o i lindës e virgjëresha, dhe gjitha tyre që përikin të këti, sa i që bëri qiellin dhe tokën të bëri, o e kulluar, duke banuar në mitrën tënde, dhe duke i mësuar të gjithë të thëresin. Gëzohu o shtyllë e virgjërisë, gëzohu o port e shpëtimit, gëzohu o kryetare e rigatimit me ndor, gëzohu o dhënëse e mirësisë hynore, gëzohu se ti rilinde ata që ngjizen trupërisht, gëzohu se ti urtësove të plaçkiturit në mendje, gëzohu ti që shfuqizove prishësin e mendjeve, gëzohu ti që lind mbjellësin e dlirësisë, gëzohu o thallam nusërimi të pafarshëm, gëzohu ti që lidhë besimtarët me Zotin, gëzohu o ritës e mirë e virgjëreshave, gëzohu o nuse stolisëse e shpirtrave të shenjtë, gëzohu o nuse e panusëruar. Çdo im poshtet, kur përpiqet të zgjerohet si pa shumicës së mëshirave të tua të shumta, se dhe në të blatofshim këngë, ajsa dhe rërë, o mbreti shenjt, nuk bëjmë asnjë të parazvlefshme, përsa na ke dhënë neve që të thëresim. Aliluja.
Lambadhë dritë prurëse, që u shfaq për ata që ndodhen e rësirë, e shojnë virgjëreshën e shenjtë, se duke ndezur dritën e palëndëshme, ju dhejtë të gjithë në dritë ynore, duke ndriçuar mendjet në agim, dhe duke underuar me thirrje si këto. Gëzohu o reze diellit mendor, gëzohu o shigjetë e dritës së papërëndueshme, gëzohu o vetë tim që shkëlqen shpirtrat, gëzohu ti që çudit armiqet me gjëmim, gëzohu se lind ndriçimin e shumë ndriçëm, gëzohu se buron lumin e shumë valshëm, gëzohu ti që pikturon tipin e kolin vithrës, gëzohu ti që heq njollën e mëkatit, gëzohu o vaskë që shplandër gjegjen, gëzohu o krater që qerasë nga zëllim, gëzohu o arom e erës së mirë të Krishtit, gëzohu o jetë e dëfrimit mistik, gëzohu o nuse e panusëruar. Detyrimet e vjetra, duke dashur të falëm borxhë shlyesi tërë njerëzve, erdhi me anën e vetes së tij, tek ata që u larguan prej hirit të tij, dhe duke grisur dorëshkrimin, dëgjonë prej të gjithëve kështu: Aliluja. Duke kënduar lindjen tënde, të përimnojmë të gjitha, si tempull i shpirtëshëm, o i lindëse, se duke banuar në barkun tënd, Zoti që i mban të gjitha në dorë, shënjtëroj, lavdëroj dhe i mësoj të gjitha të thëresin. Gëzohu o tënde Perëndis dhe fjalës, gëzohu o e shenjt me madhe se të gjithë shenjtorët, gëzohu o ark e lartë me artë të shpirtit, gëzohu o thesar i pashpenzuar i jetës, gëzohu o kuror e çmueshme e mbretërve shpresëtarë, gëzohu o mburje e nderuar e priftërinjve të devotshëm.
Gëzohu o fortes e patundur e kishës, gëzohu o kështjel e papushtueshme e mbretërve, gëzohu ti me anën e së cilës ngren trofe, gëzohu ti me anën e së cilës rëzohen armiqtë, gëzohu o shërim i lëkurës sime, gëzohu o shpëtim i shpirtit tim, gëzohu o nuse e pa nusëruar. O nënë e të rimnuar, që linde fjallën me të shenjtë se të gjithë shenjtorët. Përmi shenjtë e lindës e shpëtona. O nënë e të rimnuar, që linde fjallën me të shenjtë se të gjithë shenjtorët. I perakia Theotor ke soson imar. O nënë e të rimnuar, që linde fjallën me të shenjtë se të gjithë shenjtorët, duke pritur Shenjtë e lindës e shpëtona. Duke pritur blatën e tanishme, shpëtoj të gjitha ta nga çdo fatkeqësie dhe shpërblej prej shkretërës së ardhshme ata që të thëresin bashkë. Aleluja. Angjëlli kryetar u dërgua nga qielli, ti thot ty lindës e zgëzohu, se duke të parë të trupëzohesh o Zot, bashkë me zërin angjëllor, çuditej e qëndronte duke i thirrur asaj kështu. Gëzohu ti me anën e së cilës do të shkëlqejë gazi, gëzohu ti me anën e së cilës do të humbasë mallkimi, gëzohu o rithirje e Adamit të rënë, gëzohu o shpërblim i lotëve të Evës, gëzohu o lartësi ku mendjet njerëzore nuk arrin do të ngjiten, gëzohu o thellësi ku dhe sytë angjëllore e kanë të vështirë të shikojnë, gëzohu se ti e froni i mbretit,
Gëzohu se ti mban atë që i mban të gjitha. Gëzohu o yll që tregon në diellin. Gëzohu o bark që trupëzon në hyninë. Gëzohu ti me anën e së cilës për të rritet krijesa. Gëzohu ti me anën e së cilës foshnjërohet krijuesi. Gëzohu o nuse e pa nusëruar. Shenjtë të rëndishëm, shenjtë të fuqishëm, shenjtë pa vdekshëm Shirona. Shenjtë të rëndishëm, shenjtë të fuqishëm, shenjtë pa vdekshëm Shirona. Shenjtë të rëndishëm, shenjtë të fuqishëm, shenjtë pa vdekshëm Shirona. Lavdiatët e Birit dhe Shpirtit të Shenjtë tani e për herë një jetë amin. Rinjetë të shenjtë në Shirona, Zot falna mëkatet tona. O Zot i madh ndjej pauzit tona. O i shenjtë të shtrove shërosë mundjet tona për emrin tënd. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. Lavdiatët e Birit dhe Shpirtit të Shenjtë tani e për herë një jetë amin. Aty në qeni qik, u shenjtëroftë e mbryt, artë mbretëria jote, u bëftë dëshira jote, si një qiell ashtu edhe bide. Bukën tonë të përditshme, jepna neve sot, dhe falna fajet tona, si kurse ne u afali fajtorëve tanë, dhe mos na shtirë në ngasje, por shpëtona nga i liku. Amin. Për lufteshës gjenerale këngët mundëse, si për hirim që e shpëtove prej të mereve, qyteti ytë po të përshkruan o virgjëreshe, po sikur se ke fuqi të pa luftueshme, prej çfarë do rreziku shpëtomë, se po të thëres, gëzovo nuse e pa nusëruar. Mëshiro Zot, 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 mëshiro Zot. Mëshiro Zot, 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 mëshiro Zot. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. O Krisht Perëndi që adhurohesh e lavdërohesh në çdo kohë, në çdo orë të qiellit mbi te. Zemërgjerë, zemërdhëmshëm, mëshirëplot që do të drejtë dhe mëshiron mëkatarët, që i thëre të gjithë në shpëtim e zotimin e të mirave të pritme. Ti o Zot, prit lutjet tona në këtë orë dhe drejtoj jetesën tonë sipas porosive të tua. Shndërrona shpirtrat, pastrona trupat, ndreqa mendimet, pastrona mendjet dhe shpëtona nga çdo jetërim të keqe dhe helmi. Mbrona me ëngjëllet e tu të shenjtë, duke u ruajtur dhe duke u hequr prej ushtrisë së tyre të arim të karesin të bashkimit vesës, dhe njohja e lavdisa të paftuar si ndërkuar një jetë. Amin. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. Lavdiatit e Birit dhe Shpirtit të Shenjtë tani e për herë një jetë. Amin. Më të nderuar se kerubimët dhe më të lavdëruar në pakrasim se serafimet, që pa u cënuar lindë fjallën Perëndimet për vetë y lind se të madhërojmë. E pa
simpatike dhe mirëtashme në këtë jetë mbrojtëse dhe ndihmëse.
me fuqimin e të shmuar dhe të vërës, me mbrojtjen e fuqive të Allahut të shmuar fato, të nderuar dhe trori profet, para rendës dhe parësorit tuan, të apostujt të shenjtë të lakruar dhe të dëgjuar, të apostujt të sarkehut nga të shtadrjetët, o shënarët të Allahut dhe Kimi, o shënarët Athanasi dhe Joasafi në këndorë të Zot dhe gjithë shqiptorëve të tij, dhe të lutemi në haqin e botës, për të krishterët shpesetarë dhe ortodoks, për të episkopin tonë Anastasin dhe gjithë vllazërin tonë në Krishtin, për etit e vizitantë që mungojnë, për ata që në shërbejnë dhe për ata që në kanë shërbyer, për ata që në duan dhe për ata që në vrejnë, për ata që në përsësën dhe të fabyeri për lutemi për ta, për shirimin e rogëve, për mirëmbruesit e leteve, për të vdekurit në sëmundje, për plotësimin e premtë të dheut, për të gjithë të krishterët shpestarë të ortodoks që prejnë me shpresë të tuaj kudo, dhe të themi dhe për vendin tonë, o Zotë Jezu Krishtë, rëndimi, më shirona dhe shpëton